gjatë rrugës që bëm nga Kievi për në Kharkiv, ishte një situatë tamam shumë e vështirë, kur posovllogjet të shumta të forcave të ushtrisë ukrainase, po dhe të policisë, bënin her pas here kontrole shumë të rrepta. Madje u desh që të identifikoheshim her pas here me dokumentat tonë, por gjendja në qytet ishte dramatike. Nuk mund ta përshkruaj, domethënë, të shikosh lodrat e fëmijëve të braktisura dhe fëmijë të cilët kishin lëvizur dhe lënë kopshtet e tyre, çerdhet, njerëzit që janë larguar, një qytet i cili nuk jeton dhe më pa drita, pa një gjendje mizerabël, goditur, nuk e di të shpjegoj se Në Kiev, ç'kemi po parë atje, në ndërkohë që Kiev ishte më ndryshe në situata? Kiev, natyrisht që edhe në Kiev kishte dëmtime, kishte patjetër dëmtime ndërtesa, shkollash, por gjendja që pam atje, domethënë, është dramatike, është një situatë që nuk arrija dhe ta konceptoja, se si mundet që të goditen ndërtesa, biznese, kopshte, si mundet mos kishte njerëz në një universitet kaq prestigjios, i këtij qyteti kaq të madh, kanë ikur studentët.